me Serbinë. A i bie që është liruar apo i kemi 2 krye negociatorë? Së pari, unë kryetari i LDK-s, zoti Abdi Gjikun, ju jeni dëshmitar që kam takuar disa herë, madje shumë herë. Nuk ka pasur asnjëherë asnjë propozim. Përkundër kësaj kishte vetëm refuzime. Unë propozime, ai refuzime. Ndërka që sa i përket paraqitjes së djeshme në orët e vona të natës, së pari ata dolën pas seancës, ndërkohë që para seancës nuk e thënë asnjë propozim. Që flet qartë për qëllimin. Së dyti, letra me 15 nënshkrime do të mund t'i ofrohej lëvizjes vetëvendosje në mënyrë institucionale, ose të shefja e grupit tonë parlamentar Arbrien Agapsi, ose të kryetari i subjektit politik. Sepse rreth orës 11 natës, masi që ndërprej seanca, dolën me një listë ku ishin emrat e tyne. Po shumë interesant, nuk shkruante për çka janë ata emra. Emri askujt nuk ishte aty përveç se i 15 deputetëve, që duke i sikur me pasqen do një listë për një debat parlamentar, për shembull për energjinë, ose për diçka tjetër. Aty nuk thuhej që ata emra janë për këtë kandidat. Dhe unë besoj që të nderuar gazetari ju pajtoni me mua që ata emra të më dhonë mua, jo juve. Apo jo? Nuk e di çka bëni ju me ata 15 emra. Ata emra do të vinë te unë. Nëse i kanë 15 nënshkrime për që i vjen gjysmë aplikimi për një kandidat, do të vinë tek unë. Por do ta ketë datën e sodit ajo letër. Jo datën e pardjeshit. Datën e sodit, mbrëmësh dashu ta ketë datën 27 prill, e kishte 25. Sot do duhet ta kishte datën 28 prill, nuk ka as letër as datë. Pra, duhet ta ketë qëllimin e qartë dhe ta ketë datën e sodit. Dhe jo t'ua sjell juve. Shikoni, nuk kam kurrë kundër m'ia dhënë juve. Pas kryet punë ashtu. Se presidenti nuk votohet në shoqat gazetarëve. Presidenti votohet në seancë plenare të Kuvendit Republikës. Aty do të më i sjell ata 15 emra. Dhe ne me mirësinë dhe kënaqësinë më të madhe të pranojmë. Dhe më pastaj, po ta kishim emrin e qartë të LDK-s. Për kë bëhet fjalë, unë do të takoja në këtë rast kandidatën i bie Hatixhe Hoxha, që të kërkoj prej saj tërhiqet. Dhe t'i shtojmë edhe 15 tjerë, se me 15 gjysë kandidati më nëshme bo për aplikim. Dhe ta kemi Feridë Rushitin me një kandidat tjetër. Kështu kanë mundur të bëjnë. Mirë për dhe njëherë për thëmë. Jo juve mja u sjellë. Neve du të në sjellën atë. Sa e votuat në Kuvend Republikës, dhe gjithashtu du t'jetë qartë se për ka e kanë fjallën. Nuk po e dim për ka e kanë fjallën. Çka shkrujnë poshtë e lartë, majtës e djatës, rrjetet sociale, është një gjë, por institucionet nuk funksionojnë asesoj. Institucionet funksionojnë në mënyrë zyrtare, dhe këtë gjë ne e kërkojmë dhe e presim prej tyre. Sepse po i bie që ajo listë me 15 veta, veç se tregonte që deputetët e grupit parlamentar të LDK-s janë bashkë. Për çka janë bashkë nuk e morëm vesh. Po janë bashkë. Në një listë ishin bashkë. 15 veta edhe me datën 25 prill. Pra 15 veta me 25 prill kanë qenë bashkë. Për çka kanë qenë bashkë? Nuk e dim. Duhet të tregojmë për çka janë bashkë. Dhe unë i pranoj edhe ashtu bashkë. Ndonë se 15 deputet munden të kualifikohen për gjysmë kandidati. Po me gjysmë kandidatin kuvend nuk shkon. Duhet kandidati plot. Ne e bëjmë kandidatin e plot. Ne jemi të gatshëm të bëjmë kandidatin e plot. Let na sjellin atë, unë flas me profesoreshën Hatixhe Hoxha, që të tërhiqet edhe shkojmë garë. Sonte Kosova bëhet me presidente të re. Varet kush fiton. Së fundmi, duhet ta theksojmë që
Pikërisht kjo është arsyeja pse un kam kërkuar që edhe PDK dhe LDK t'i sjellin 3 kandidat, se bashkë me neve e kalojmë sigurt numrin prej 90